Të nderuara media mirë se keni ardhur në konferencën për shtyp të presidentes së Kosovës Vjosa Osmani. Presidentja do të jetë në dispozicion për të folur për çështjen e kryeprokurorit dhe gjithsej do të kemi mundësi të drejtoni 4 pyetje. Presidente, urdhëroni. Të nderuar përfaqësues mediave, ju kam ftuar në këtë konferencë për t'ju njoftuar lidhur me çështjen e kryeprokurorit të shtetit. Sot e kam njoftuar zyrtarisht Këshillin Prokurorial të Kosovës lidhur me vlerësimin e procedurave të ndjekura nga ky institucion në procesin e përzgjedhjes së kryeprokurorit. Siç jeni në dieni, pas një periudhe të gjatë të kontestimit të këtij procesi në gjykatat e Kosovës, para pak ditësh edhe gjykata kushtetuese ka nxjerr aktgjykimin KI 90/23 lidhur me këtë rast. Duke konsideruar procesin e kontestimit si të pas afatshëm. Pra është më rëndësi të sqaruat qysh në fillim se asnjë gjykat nuk i ka trajtuar ankesat nga aspekti përmbajtësor. Më lejoni fillimisht të sqaroj dy elemente të rëndësishme. E para, për gjatë gjithë procesit jam kujdesur maksimalisht që me veprimet e mia si presidente tashmë ankë çfarë do ndërhyrje potenciale në drejtësi, prandaj jam përmbajtur nga çfarëdo vendimarrje që do të cenonte proceset para gjykatave apo afatet kohore të cilat i kam pasur në dispozicion kundër kandidatët. E dyta, mos ndërhyrja ime është bazuar edhe në faktin se përgjatë gjithë kësaj periudhe Kosova ka pasur ushtruesin e detyrës së kryeprokurorit të shtetit pa asnjë kufizim në kompetenca, konform edhe me sqarimet që i ka dhënë gjykata kushtetuese lidhur me këtë temë. Pra për kundër zgjatjes së këtij procesi si pasoj e ankesave të shumta në gjykata, kemi pasur funksionim të rregullt të institucionit të kryeprokurorit të shtetit përmes ushtruesit të detyrës. Veçanërisht e ceki këtë element me që si garantuese e funksionimit kushtetues të institucioneve, për mua ka qenë teje të rëndësishme që sistemi prokurorial në përgjithësi, por edhe institucioni i kryeprokurorit të shtetit në veçanti, të jenë gjithnjë funksional dhe në shërbim të përmbushjes së obligimeve kushtetuese dhe ligjore, sikur të gjitha institucionet e tjera. Pikrisht, duke u bazuar në këto dy elemente, por edhe duke marrë për bazë rëndësin jetike të funksionimit kushtetues të institucioneve, kam bërë edhe vlerësimin e procedurave të ndjekura nga Këshilli Prokurorial i Kosovës, ashtu siç edhe më obligon praktika e vendosur nga gjykata kushtetuese. Kjo për faktin se funksionimi kushtetues i institucioneve ka si parakusht të patejkalueshëm respektimin e procedurave kushtetuese ligjore si dhe të rregulloreve të secilit institucion pa dallim. Prandaj, bazuar në frymën dhe shkronjën e kushtetutës son, të argumentuar nga aktgjykimet e shumta të gjykatës kushtetuese, konsideroj se nuk mund të kemi funksionim kushtetues të institucioneve nëse një proces nuk zhvillohet mbi respektimin e procedurave kushtetuese dhe ligjore. Siç jeni në dieni, procesi për zgjedhjes së kryeprokurorit është cilësuar si i parregullt, diskriminues, i orkestruar, i kundërligjshëm nga të gjithë vëzhguesit e procesit, si nga organizatat vendore, ashtu edhe nga shumë prej partnerëve ndërkombëtar. Vlerësimi institucionit që drejtoj, lidhur me procedurën e përzgjedhjes së kryeprokurorit, është bërë gjithnjë brenda mandatit tim kushtetues dhe në pajtim me interpretimet e mëhershme të gjykatës kushtetuese. Ky vlerësim ka evidentuar të gjitha shkeljet procedurale të cilat ishin potencuar edhe më parë nga monitoruesit vendor dhe ndërkombëtar në procesin e përzgjedhjes së kryeprokurorit. Disa nga shkeljet e konstatuara në procesin e përzgjedhjes së kandidatit për kryeprokuror janë: e para, shmangja nga zbatimi kritereve ligjore në përzgjedhjen e kryeprokurorit të shtetit. E dyta, mohimi i mundësisë përmjet ankimor efektiv brenda KPK-s për kandidatët e paknaqur përmes refuzimit arbitrar të raportit të komisionit për shqyrtim të kundërshtimeve. E treta, shkelja në procedurat e vlerësimit të reputacionit profesional të kandidatëve. E katërta, shkelje në procedurat e vlerësimit të integritetit të kandidatëve.
E pesta, shkelje në procedurat e vlerësimit të koncept dokumentit dhe prezentimit të tinga kandidatët. E gjashta, shkelje në, shtata, cenimi parimit të transparentës për gjatë procedurave të përzgjedhjes. E teta, cenimi parimit të barazis për gjatë procedurës të përzgjedhjes së kryeprokurorit. E nënta, cenimi parimit të meritokracis për gjatë procedurave të përzgjedhjes. Dhe dhjeta, mungesat në dokumentacionin e dorëzuar nga KPK për kundër kërkesave të presidencës që ta plotësoj atë. Shumica shkeljeve, që janë pjesë e vlerësimit të presidencës, janë konstatuar edhe për gjatë procedurës dhe janë bërë publike nga organizatat monitoruese të shoqërisë civile, si dhe nga ambasadat e shteteve të bashkuara të Amerikës, Gjermanisë dhe zyra bashkimit evropian. Për më tepër, këto shkelje procedurale janë cilësuar edhe nga raporti i BE-s për Kosovën për vitin 2022, si mungesë e drejtësisë, transparencës dhe parimeve të meritokracisë në procedurën e përzgjedhjes së kryeprokurorit. Përgjegjësia ime për garantimin e funksionimit kushtetues të institucioneve më obligon që ndaj një procesi të tillë që cënon rënd parimet dhe vlerat fundamentale të kushtetutës sonë, sikurse edhe prodhon padrejtësi konkrete dhe diskriminim të mos rri duar kryq. Prandaj, siç e përmenda edhe në fillim, sot e kam njoftuar Këshillin Prokurorial të Kosovës lidhur me këtë vlerësim të procedurës, i cili duke pasur parasysh të gjitha shkeljet e përmendura, më obligon që mos të bëj dekretimin e kandidatit të propozuar për kryeprokuror, si pas propozimit të Këshillit Prokurorial të datës 8 prill 2022. Në të njëjtën kohë, kam ftuar Këshillin Prokurorial që ta ndjek një procedur kushtetuese e ligjore në përzgjedhjen e kryeprokurorit të shtetit, e cila është në funksion të mbrojtjes së integritetit dhe të funksionimit kushtetues të vetë këti institucioni, si kurse edhe në funksion të rritjes e besimit të qytetarve në sistemin e drejtësis. Një proces i bazuar në respektim të procedurave kushtetuese ligjore, duhet t'i japë përparësi për zgjedhjes së bazuar në merita, pavarësi, transparencë, integritet e standarde etike. Vetëm duke u mbështetur në këto parime, mund të ndërtojmë besimin e qytetarve në sistemin e drejtësisë dhe të sigurohemi për funksionim kushtetues të institucioneve. Dua të bëj një gjë shumë të qartë. Angazhimi im për sundimin e ligjit nuk do të lëkundet kurrë, sikundër që nuk do të lëkundet as vendosmëria për të luftuar mungesën e ligjshmërisë dhe kushtetutshmërisë brenda mandatit tim kushtetues. Qytetarët tanë dhe shteti ynë kanë nevojë që institucionet kushtetuese të jenë shembull i këtyre parimeve, shembull i drejtësisë, i barazisë e i integritetit, e jo e kundërta. Si president e vendit do të kujdesem që përgjatë gjithë mandatit tim në kryet këtij institucioni të parandaloj çdo veprim që mund të lëkund shtyllat e shtetit ton, duke i shkelur parimet kushtetuese mbi të cilat janë vendosur këto shtylla. Këto parime nuk do të lejoj të rrezikohen në asnjë rrethon dhe për interesat të askujt. Ju faleminderit dhe jam e hapur për pyetje. Faleminderit shumë, e di që interesimi juaj është edhe për te çështjes për cilën foli presidentja, por fillimisht do të shkojmë me pyetjet të cilat janë fushës për cilën foli deri tash presidentja. Do të provojmë ta vëmë një radhë sepse ka shumë interesim. Bleta? Kemi shumë se më kushës që të... Ullo? Po mendoj jashtë kësaj temës, Bleta Dalloqi. Presidente, a pesqa evropiane, do thëtë bashkë me Skobarin, vinë në Kosovë dhe Serbinë për pjekje, për të rojnë të tyrë në tavolinën e bisedimeve Kosova dhe Serbia, ka kuptim që të rikëthejheni në tavolinën e bisedimeve pas sulmit të Banjskës, në anën tjetër, von der Leyen dje tha që BE-ja ende është duke pritur rezultatet e hetimeve të sulmit të Banjskës për të pasur një qëndrim zyrtar ndaj Serbisë. Besoj që hetimet e institucioneve të Republikës së Kosovës, të mbështetura edhe nga partnerët ndërkombëtar, tashmë kanë dëshmuar edhe për te i dyshimit të bazuar, pra kanë dëshmuar te për qartë që Serbia qëndron pra pas sulmit
dhe aktit të agresionit të 24 shtatorit. Janë katër elementet thelpsore që e lidhin Serbin me këtë sulm dhe e qojnë përgjithsin apo linjën komanduese deri tek presidenti Vučić. E para ka të bëjmë me financimin e këtyre strukturave për të cilat ka dëshmi tashmë të evidentuara edhe muaj më parë, jo vetëm saj përket 24 shtatorit. E dyta ka të bëj me armët, të cilat janë prodhuar në industrinë ushtarake të Serbisë dhe janë dhënë nga shteti serb për terroristët që e kanë kryer sulmin. E treta ka të bëj me trajnimet, të cilat tashmë as shteti serb nuk e mohon që i ka bërë për këto grupe terroriste, dhe e katërta ka të bëj me involvimin dhe lidhjet politike të vetë shtetit serb me terroristët që e kanë udhëhequr këtë sulm. Prandaj nuk ka më ndonjë dyshim. Unë e kuptoj që shtetet anëtare veç mund t'i kenë procedurat e tyre për konfirmim të informacioneve. Megjithatë, presim që sapo të përfundojnë ato procedura dhe të ndërmerren masa konkrete. Dhe ndërmarrja e masave lidhet drejt për drejt edhe me atë që quhet parimi i mësimeve të mësuara. Tashmë janë bërë më shumë se 12 vite në dialog dhe është koha për reflektim, sepse qasja e marë parasysh gjatë këtyre 12 viteve, për fat të keq, e ka inkurajuar Vučićin që ai të përdor dhunë dhe të kryej akt agresioni në raport me Kosovën. Prandaj nuk mund të sillemi kinse nuk ka ndodhur 24 shtatori, duhet të ketë mësime të mësuara dhe i gjithë procesi i dialogut tani të rimendohet në suaza të asaj që ka ndodhur me 24 shtator, duke ditur që është edhe shkelje qartë e neni 3 të marveshjes dakorduar me 27 shkurt dhe aneksit të saj në ohër me 18 mars. Ju tashmë edhe zyrtarisht domosdoshmë refuzuat dekretimin e kryeprokurorit kandidatit për kryeprokuror Deremi Jusufaj. Çka nëse kjo çështje shkon në gjykatë kushtetuese? Kam fjalën që deputetët këtë rast, deputetët opozitar mund ta dërgojnë në gjykatë kushtetuese dhe kam një pyetje tjetër lidhur gjatë procesit. Vetëm të lutem gjatë procesit të dekretimit të kryeprokurorit ju keni akuzuar këshillin prokurorial për presion dhe të paligjshëm. A mund të na tregoni për çfarë presioni është bërë fjalë? Faleminderit. Sa i përket dërgimit të çështjes në gjykatën kushtetuese nga deputetët, ju e përmendët si mundësi. Unë inkurajoj deputetët që ta lexojnë këtë dokument, i cili do t'ju dorëzohet edhe juve të gjithëve pasi ta përfundoj konferencën për media, ku janë të evidentuara të gjitha shkeljet në këtë procedurë të përzgjedhjes së kryeprokurorit. Pra, këtu nuk merremi me emra, merremi me procedurën dhe nëpërmjet të cilit është bërë përzgjedhja e kryeprokurorit. Kushdo që e lexon këtë dokument dhe e sheh se sa masive janë shkeljet në këtë procedurë, nuk do ta merrte përsipër që ta dërgonte një vendim të tillë në gjykatë kushtetuese, sepse nuk ka bazë ligjore për të kontestuar diçka që në fakt merret pikrisht për të kthyer ligjshmërinë dhe kushtetueshmërinë në proces. A në qoftë se për arsye politike zgjedhin një rrugë të tillë, atëherë kjo për mua është vetëm betejë politike, nuk është më betejë ligjore, është betejë politike. Dhe kushdo që don betejë politike, me mua betejë politike do të ketë. Sa i përket çështjes së dytë, që ka të bëjë me Këshillin Prokurorial, ju e dini që sipas ligjit dhe kushtetutës, Këshilli Prokurorial ka të drejtë që të bëjë propozimin e kandidatit për kryeprokuror një herë. Për dallim prej çështjes së prokurorëve, për kryeprokuror ka të drejtë ta bëjë një herë propozimin dhe pastaj që ky propozim të vlerësohet nga ana e presidencës. Unë vazhdimisht i kam njoftuar Këshillin Prokurorial që për shkak se kjo lëndë kontestohej në gjykata të rregullta dhe pastaj në gjykatën kushtetuese, për shkak të mos ndërhyrjes në këtë proces, unë e kam lënë vlerësimin e procedurës që ta bëj pasi të përfundoj kjo çështje në gjykatat tona. Fatkeqësisht, nga aspekti përmbajtësor, kjo temë nuk u trajtua në gjykata, rrjedhimisht unë e kam kryer detyrimin tim kushtetues duke e bërë vlerësimin e procedurës. Tani çdo letër tjetër që KPK-ja pastaj dërgonte, përkundër faktit që i dinte të gjitha arsyet pse s'po merret vendimi, ka qenë presion i paligjshëm
dhe jo kushtetues, dhe në kundërshtim me çdo praktikë të mëhershme të komunikimit ndër institucional. Në anën tjetër, unë mund t'ju them që ka pas edhe presione të tjera të palishme, ta zëm njerëz që dërgonin mesazhe se në qoftë se nuk e dekreton dhe nuk e nënshkruan, do të bëjmë dosje, do të ngrisim akt akuza, do t'i lidhim duart e tjera të tjera. Por, ata duhet ta dinë që këto më shumë se dy dekada që jam në politik, presionet asnjëherë nuk kanë bërë punë e nuk do të bëjnë as tani. Faleminderit, vullnet, unë do. Në lidhje me presionin, a i keni ndjekur deklaratat të kryeministrit për zotin Isufaj, që ka bërësu me politike e ka akuzu, edhe a mendon që deklaratat e tila politike e minojnë pavarësinë e gjyqësorit të Kosovë? Unë ju lutem ta lexoni paraprakisht dokumentin, ku është vlerësuar procedura e përzgjedhjes dhe do ta shihni që ky është një vlerësim i institucionit që drejtoj, tërsisht i pavarur nga vlerësimet e institucioneve të tjera. Ajo që është marrë parasysh në fakt, janë vlerësimet organizatave monitoruese të shoqërisë civile dhe të partnerve ndërkombëtar që kanë qenë aty gjatë procesit dhe kanë monitoruar nga aspekti profesional. Mua më kanë ardhë një sërë raportesh të cilat e kanë bërë vlerësimin e procedurës. Ato janë marrë parasysh. Tani, çka kanë thënë institucionet tjera, për çështje të tjera, duhet t'i drejtoheni atyre me pyetje. Do të respektojmë pak edhe bilancin. Unë ju inkurajoj edhe një herë ta lexoni dokumentin dhe e shihni se çka vërtet është shqetësuese në Republikën tonë. Shqetësuese është kur zyrtarët e institucioneve tona të drejtësisë mendojnë që mund ta kërcënojnë krejun e shtetit. Në një vend demokratik, mbajeni në mend këtë, në një vend demokratik, ata që mendojnë që mund të marrin vendime duke kërcënuar krejun e shtetit, do të përfundonin jashtë sistemit, në një vend demokratik. Por për fat të keq e kemi sistemin si e kemi, prandaj vetingu është i domosdoshëm si proces. Prandaj është i domosdoshëm. Pra ato janë presionet paligjshme. Ato janë presionet paligjshme kur mendojnë që duke kërcënuar krejun e shtetit, do ta bëjmë këtë, do ta bëjmë atë, mund të marrin në nënshkrime. E nuk do të marrin asnjëherë me presionet të tilla, vetëm me vlerësime të ligjit dhe kushtetutës. Unë jam e pavarur nga çdo ndikim tjetër, por jam tërsisht e varur nga ligjet dhe kushtetuta e vendit tim. Ajo mua më obligon dhe është udhërrëfyesi imi vetëm. Këtë besoj ta kenë të qartë të gjithë ata që mendojnë që ndryshe merren vendimet. Zonja Presidente, Elbir Pashan nga Betimi për Drejtësi, i përmendët edhe vrejtjet e shoqërisë civile, a mund të atregoni konkretisht cilat janë ato vrejtjet të shoqërisë civile të cilat janë marrë për bazën, bi bazën e tyre është marrë vendimin nga ana juaj, por mos dekretim të propozuar i të CPK-s për kërë prokuror të shtetit. Faleminderit shumë, unë dua t'i falenderoj të gjitha organizatat të shoqërisë civile të cilat për së afërmi e kanë përcjellur këtë proces pavarësisht sfidave, dhe kanë hartuar raporte jashtëzakonisht profesionale, ku kanë vlerësuar se cilin hap në procedurën e ndjekur së përzgjedhjes së kandidatit për krye prokuror. Ato vrejtje janë marë parasysh në tërsi, sepse janë rikonfirmuar pra ato shkelje në procedura edhe nga vetë institucioni që drejtoj. Është te për më rëndësi që në rastet të tila, për derisa presidentja ka obligim kushtetues, garantimin e funksionimit kushtetues të institucioneve të Republikës së Kosovës, përfshi këtu edhe institucionet e drejtësisë, që të shqyrtojnë të gjitha vrejtjet që vinë nga organizatat e pavarura, qofshin ato vendore ndërkombëtare. Ato janë shqyrtuar dhe janë marrë për bazë edhe në dokumentin që sot i është dërguar Këshillit Prokurorial të Kosovës, siç edhe do të mund ta shihni përmbajtjen pas pak. Po, urdhëro. Presidenta, në qënë që po të regloni që keni marë krestime, po e jepni këtë deklarat fort, a më një ju du të më nga të regu me emrë dhe në bjamë se kusha ka bërë këtë krestime, edhe a i keni dëpënu të organet e rëndët? Tash, kjo është pyetje shumë e vend, dhe për sëri, kjo do të duhej të ishte procedura në rastet kur funksionon një sistemi drejtsis. Kjo është si kur të thuash, shko dhe deponoje pikrisht e ata që të kanë kërcnuar. Për këto çështje do të flasë ndoshta më në detaje në një periudhë të më vëndshme, sepse insistimi ynë si presidencë është që fokusi të jetë tek vlerësimi i procedurës, ashtu si që edhe më detyron praktika e gjykatës kushtetuese. Është vlerësuar procedura, ne nuk jemi marrë me emrin,
por jemi marrë me procedurën e përzgjedhjes. Pra ka dalim këtu mes këtyre të dyjave. Kurse çështje tjera, për mua është më rëndësi që secili ta ketë të qartë që kjo nuk është mënyra e duhur për të arritur asgjë, sidomos në një vend që synon të jetë demokratik, në një vend që synon që në përputhje me kushtetutën sistemin e drejtësisë ta ketë të pavarur edhe nga politika, edhe nga biznesi, edhe nga krimet, edhe nga ndikimi tjetër. Dhe në rastet të tilla të gjithë sa po ta lexojnë këtë dokument, do ta vrejnë që ky është një dokument i analizuar në mënyrë tërësisht të pavarur, pa asnjë ndikim nga jashtë, që nuk ka për synim të merret me individët dhe me emrat konkret, por ka për synim që ta kthej ligjshmërinë dhe kushtetutshmërinë në procesin e përzgjedhjes së organeve të drejtësisë. Mos harroni që neni 53 i kushtetutës son na detyron të gjitha institucioneve publike që po ashtu në vendimarrjen tonë ta marrim parasysh praktikën e gjykatës evropiane për drejtat e njerëzit. Kjo gjykatë tashmë ka një praktikë të gjerë dhe të gjatë ku sqaron që përzgjedhja e institucioneve të drejtësisë, në qoftë se nuk bëhet në procedura të ligjshme, atëherë kjo automatikisht dhe srijedhoi nënkupton edhe shkelje të drejtave fundamentale të qytetarëve tanë, sepse institucionet e drejtësisë që nuk zgjidhen në mënyrë të ligjshme, nuk mund ta kenë legitimitetin dhe legalitetin e nevojshëm për të dëgjuar pastaj ankesat individuale të qytetarëve dhe të mbrojnë nëpërmjet mbrojtjes gjyqësore të drejtave pra këta qytetarë. Pra është një proces në cilin ne si Kosovë kemi akoma edhe shumë punë, sepse si që dini vetingu është i domosdoshëm në sistemin tonë të drejtësisë në përputhje me opinionin e Komisionit Venecias, i cili në fakt edhe ka potencuar rëndësinë e madhe të përfshirjes së shoqërisë civile në sigurimin që proceset e tilla janë në përputhje me ligjin. Përderuar gazetar, presidentja ka gjendur shumë të ndakuar, sot kështu që ndoshta do të mund të shkojmë me dy pyetjet e fundit. Sulejmani është të pritur në radhë bukur gjatë, kështu që... Do të thotë, për deri sa keni marrë këtë vendim, do të thotë, për të mos e dekretuar zotrin Vleri Visupa, ju ka marrë më shumë se një vit kohë. Edhe për gjatë kësaj kohë, Ministria e Drejtësisë ka tentuar që me ndryshu do të ka nisë një sfatizore për plëcim ndryshimin e ligjit për KPK-n që me ndryshu numrin e antarëve që janë në këshill prokurorial, mirë po nuk ka kalua akoma në gjykatën kushtetuese, për shkak se gjykata kushtetuese ka kthyer prapa këtë proces, rast se përsëri edhe këtë nismën e re, sepse ka vazhduar sigurisht Ministria e Drejtësisë që pra në një formë tjetër të bëj plëcim ndryshimet, pra ka një propozim të ri, rast se përsëri kthehet nga ana e gjykatës kushtetuese, se do të vazhdoni tutje për shkak se ka dashur shumë kohë do të thotë. Rast se për shembull antarët e njëjtë përsëri u asjellin një emër, pra këta antarë që janë për momentin s'ka plëcim ndryshime, u asjellin përsëri një emër të njëjtë ose dikën tjetër për këtyre antarëve, si do të veproni? Do të duhet kaq shumë kohë deri sot vendosni për këtë çështje? Edhe tek pjesa kërcënimeve, vendoshta nëse mundeni me ne pak të toaj, ndoshta tash është koha e durë, për shkak se po lëni shumë më dyshje se për kënd bëhet fjalë, se mundemi. Vetëm ta sqaroj, nga viti 99, veç lutem, nga viti 99, jo që kam bërë, kanë thënë që do të bëjnë. Nga viti 99 jam në politik, asnjëherë nuk kam dalë në publik që të them që jam kërcënuar ose kam pas presion ndaj nga dikush. Ju mund ta konfirmoni këtë, pra është hera e parë. Duhet jeni të sigurt që unë nuk dal dhe flas për gjëra të tilla pa dëshmi konkrete dhe pa ardhur vërtet ato. Atë e përmenda jo pse ka ndonjë ndikim, siç edhe mund ta shihni në vendimarrjen time, por thjesht që të jetë një mesazh për të gjitha institucionet që kështu nuk merren vendimet. Ligji dhe kushtetuta janë udhërrëfyesi vetëm. Sa i përket komentit tuaj që ju ka marr shumë kohë, mua më ka marr 6 ditë kohë. Me 19 tetor ka përfunduar procedura gjyqësore në organet e drejtësisë së Republikës së Kosovës. Sot është 17 tetori. Pra vlerësimi i procedurës së zgjedhjes së krye prokurorit nga ana e presidencës ka marrë prafërsisht një javë kohë. Dhe jo një vit e gjysëm, sepse që një vit e gjysëm, ky vendim i zgjedhjes së kandidatit për krye prokuror ka qenë duke u trajtuar në gjykatat e rregullta dhe pastaj dy herë në gjykatën kushtetuese. Vetëm me 19 tetor është publikuar vendimi final i gjykatës kushtetuese, ku i ka konsideruar të gjitha ankesat të pasafatshme. Ne kemi pritur dhe shpresuar që këto çështje që janë ngritur edhe nga shoqëria civile, edhe nga partnerët ndërkombëtar të trajtohen në fakt nga gjykatat dhe të vendosen nga gjykatat.
por me qenë se nuk janë trajtuar dhe vendosur, atëherë ne i kemi trajtuar si çështje të procedurës, po e sqaroj, dhe janë vendosur në detaje. Nuk mundet Këshilli Prokurorial paisanuar këto shkelje kushtetuese thjesht ta ridërgoj, sepse s'po flasim për prokuror të thjesht. Krye prokurori propozohet vetëm një herë, përgjigjen ndaj atij propozimi e kanë këtu. Më vjen keq, ka shumë pyetje, por sa herë koha është shumë e kufizuar, do të kemi edhe raste të tjera për të shkruar çështje të një në interesin tuaj, por do ta përmbyllim duke respektuar gjithë një barazi gjinore. Elfie, ju lutem. Po të doja që të ndalësha pak tek samiti i Berlinit, dje që u zhvillua në Tiranë, përderisa shtetet kërkuan kthim në dialog. Sipas jush, komenti juaj, do të thotë që Bashkimi Evropian nuk mendon të sanksionojë Serbinë pas sulmit terrorist në Bajnës. Ne duhet ta bëjmë dallimin e qartë mes sanksioneve dhe masave, sa i përket sanksioneve ne e kemi ditur që nga fillimi, që së paku njëra nga shtetet anëtare mund ta përdor veton në Këshill, aty edhe ku merren vendimet për sanksione në Këshillin e BE-s, megjithatë ekziston mundësia e vendosjes së masave ndaj Serbisë, e cila nuk kërkon vendim në nivel të Këshillit. Kjo metodë është shfrytzuar disa herë për masa kundër Rusisë, për fat të keq është shfrytzuar si metodë kur janë ndërmarrë masat ndaj Kosovës, pra komisioni i BE-s, komisioni evropian ka të drejtë dhe ka në kompetencë që të propozoj masa të shumta të natyrës politike dhe financiare, pa shkuar kjo çështje në nivel të Këshillit dhe të shndruhet në sanksione ku cilido shtet anëtar ka të drejtën e vetos. Pra ne jemi duke propozuar masa, deri tani një numër i shteteve anëtare kanë dhënë sinjale pozitive që janë duke shqyrtuar një gjë të tillë, disa janë shumë më insistuese në këtë punë se sa të tjerat, por është më rëndësi që Komisioni Evropian të dalë me propozim konkret rreth këtyre masave dhe me gjitha këto argumente që ata i kanë para tyre, do të ishte vërtet dëm i madh për paqen dhe stabilitetin në rajon dhe dëm i madh edhe për vetë procesin e dialogut nëse nuk ndërmerret asnjë mas në raport me Serbinë. Çështja e dytë është edhe çështja e masave bilaterale, pra shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, por edhe shtetet e komunitetit transatlantik në përgjithësi, kanë mundësinë që të vendosin masa bilaterale, sa i përket projekteve të shumta, bashkëpunimit të shumtë në shumë fusha që ata e kanë me Serbinë. Dhe për këtë gjë nuk ju duhet miratim në nivel të Këshillit të BE-s. Faleminderit shumë gjithve, me qenë se kemi delegacione nga shtetet e tjera, kësaj radhe po e përfundoj me kaq, por do të mbesim kontakt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. E bëjmë edhe ashtu.